Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Sonte formati e emisionit është pak sa më ndryshe se herave tjera, me që debatin do ta udhëheq unë dhe kolegja Merita Gashi. Përshëndetje të nderuar shikues edhe nga unë. Sonte në argument kemi të ftuar liderin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotin Ali Ahmeti dhe analistët politik Xhelal Neziri dhe Ibrahim Mehmeti. Të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhat në argument. Faleminderit. Do të flasim të nderuar shikues post sonte për zhvillimet aktuale në skenën politike, aq më tepër që në vend të datës për negociata me Bashkimin Evropian, Maqedonia mori datë për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme, të cilat u caktuan nga ana e liderëve të partive politike më datë 12 prill të vitit të ardhshëm. Liderët partiak në takimin që e patën tek presidenca, përveç që arritën konsenzus për zgjedhjet e parakohshme, ata u zotuan për rrugtimin euroatlantik të vendit, sepse Maqedonia alternativë tjetër nuk ka. Çfarë sfidash e presin Maqedoninë e Veriut në këtë periudhë parazgjedhore, para samitit të radhës së Bashkimit Evropian, i cili pritet të mbahet në maj në Zagreb, dhe antarësimit plot të vendit në NATO në fillim të vitit të ardhshëm, do t'i shtjellojmë me mysafirët në studio. Debatin e sontëm në argument, shikues të nderuar, do të keni mundësi ta ndiqni edhe në valët e radios në programin në gjuhën shqipe. Merita? Po, atëre, zotë Ahmeti, pa humbur kohë, pyetja e parë, si e përjetuat jon e Brukselit, apo më konkretisht veton, kushtimisht thënë nga ana e presidentit Macron, ishit me sinjale se do ndodhi diçka e tillë, apo ishte e papritur? Një, asë kush nuk e ka pritë një jon nga Brukseli, të gjithë të dëshpëruar kanë qënë, të gjithë kanë qënë të zhgënyrë, përfshirë këtu edhe kancelarit e Europës, përfshirë këtu edhe Brukselin, përfshirë këtu të gjithë drejtuesit e organeve të më të larta drejtuese të Bashkimit Evropian. Mirë po, edhe ne kemi patur sinjale që gjithçka do lëviz në drejtim të mirë. Po jo dhe nga Franca, zotë Ahmeti, sepse Franca asnjëherë nuk tha po qartë se do t'jep datë për fillimin e negociatave. Tani, sa i takon në Francës, dy javë para se merret vendimi, unë kam patur takim zyrtar me ambasadorin francez këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut, i cili nuk më ka paralajmëruar për një ndodhi të tillë, por ka patur një diskutim shumë korrekt, që Franca është aleate, është mike e Republikës tuaj, dhe ne presim që ju të merë një datë për hapje të negociatave. Mund të keni disa kushte, dy apo tre kushte, ashtu si që Gjermania i vendosi Shqipëris, dhe shfaqi optimizëm që kjo është më vetë çështje në përfundime e sipër. Dhe vinte nga një takim shumë i rëndësishëm që ishte bërë në kuadrë të Ministrisë së Jashtme. Por unë mendoj që, dhe Franca, unë mendoj që mbetet aleate, mbetet mike e vendit tonë, mbetet përsëri një nga vendet e përkushtuara që Republika e Maqedonisë së Veriut të jetë të hapë negociatat dhe të jetë antare e Bashkimit Evropian. Dhe unë mendoj këtu që çështja më tepër ka të bëjë me dallimet të cilat janë shfaqur mbrenda muajve të fundit në mes të vendeve të Bashkimit Evropian, lidhur me statusin e të ardhmen të vetë Bashkimit Evropian, lidhur me
mënyrën se si duhet të veproj më tutje bashkimi evropian me vëndet aspirante apo me vëndet të cilat kanë hapur negociatet. Dhe unë mendoj që pikrisht Franca ka paracitur një program, një statut tjetër nga aj ekzistusi. Gjermania dhe vëndet tjera ma tepër e kam parë në një prizëm tjetër çështjen e hapjes së negociatave me Republikën e Maqedonisë dhe me Shqipërinë, sepse këta kanë qenë vendet të cilat ne na kanë premtuar. Bëni 1, 2, 3 këto punë, për shembull siç ka qenë zgjidhja e çështjes së emrit, siç ka qenë marrëveshja me Bullgarinë, siç ka qenë ligji për përdorimin e gjuhëve, ju vetë jeni dëshmitar, doli zoti Han për shëndeti ligji mbi përdorimin e gjuhëve, hyri në raportin vjetor ligji mbi përdorimin e gjuhëve si një arritur në Republikën e Maqedonisë, hyri marrëveshja e Prespës, hyri marrëveshja me palën bullgare dhe sigurisht që këto vende, sidomos autoritetet e larta të Bashkimit Evropian kishin premtuar mjaft se nëse ju i bëni këto veprime, nëse ju i bëni këto haprime, atëherë jeni të sigurt që gjërat do shkojnë për smarë edhe drejt antarësimit të vendit në NATO, po edhe drejt hapjes së negociatave në Bashkimin Evropian. Dhe pikërisht tani unë përsëri mendoj të kthehemi prapa aty tek momenti i parë, që këtu janë më dallimet në mes të vendeve të cilët mbajnë mbi shpatulla përgjegjësitë, mbi funksionimin dhe veprimet në të ardhmen të vetë bashkimit Evropian. Ne e dim të gjithë që bashkimi Evropian para 50 e sa vitesh është kriju si një interes i korporatave të mëdha të çelikut mes të korporatave të Francës dhe të Gjermanisë dhe më vonë ky interes ekonomik që ka qenë për dominim tregjesh të çelikut mes Francës, Gjermanisë dhe Italisë u shndrua në një ideal nga shumë vendet e Evropës dhe tani më është shndruar në një ideal të fortë për Bashkimin Evropian apo për Shtetet e Bashkuara të Evropës, të cilat do të jenë nesër. Kështu që unë më tepër e shoh këtë çështje mbi një analizë më të thellë gjeopolitike, gjeostrategjike dhe si një moment më substancial se si do të duhet të zgjerohet më tutje Bashkimi Evropian dhe cili do të jetë qëndrimi i tyre në karshi vendeve të cilat aspirojnë tani më për rajonin e Ballkanit. Po, kryeministri Ballkanit tha që në mes të lojës nuk ndrohen rregullat. Pra, nëse Bashkimi Evropian ka premtuar për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut që t'jap datën dhe tani në mes të lojës ndrohen rregullat, mendoj se është kjo një sinjal i keq për këtë rajon të trazuar ku integrimi në Bashkimin Evropian nuk kupton edhe një zëvendësim për ato ëndrat e shteteve etnike që çdo popull i ka. Shumë gjelar. Ti sqarojmë disa gjëra. Kam fjalë çfarë reperkusionesh mund të ketë unë mendoj që Franca, ka përgjegjësi mbi zhvillimet Maqedonisë. Franca ka dëshmuar që është e përkushtuar për paqen, stabilitetin, për ardhmërinë e këtij vendi. Ka marrë pjesë me trupa në vitin 2001, ka udhëheqër me sukses trupat paqësore në Republikën e Maqedonisë. Franca ka pasur përfaqësuesët më të larë këtu, Leotarin ka pasur, Laruan këtu, të cilët janë personalitetet të larta të franceze, po edhe kontribus të mëdhej në paqëbërjen në mërenda rajonit të Ballkanit perëndimor. Jënë personalitetet të larta dhe Franca nuk mendoj unë që me atë që lehtësi heqë dorë nga të gjitha ato investime paqësore që ka bërë në Republikën e Maqedonisë dhe ka përgjegjësi Franca. Dhe mos harrojmë që Franca është truri i Bashkimit Evropian në aspektin e politikëbërjes së Bashkimit Evropian. Dhe pikërisht këtu Franca ka paraqitur një, si ta themi, një doktrinë se si duhet bërë dhe si duhet vepruar në të ardhmen
mbi zgjerimin e bashkimit evropian, sepse ka vende të cilat kanë fituar, kanë hapur negociatat për antarësim në bashkimin evropian, pa e marim shembull Malin e Zi, dhe Mali e Zi ka shumë kritika, ka shumë vërejtje në vetë bashkimin evropian, dhe në vetë pastaj edhe të ndryshohet pas një kohë me të ndryshia. Pikrisht këtu është çështja, se Franca me insistim ka kërkuar që doktrina e re, shtetet të cilat kërkojnë të hapin negociatat, pas mbylljes çdo kapitulli të filloj edhe materializimi i ati kapitulli, me fonde, me mjete, me ndihma, dhe jo të pritet deri në fund kapitull, pasi të mbyllen të gjithë kapitullit, atëherë të filloj zbatimi i mbështetjes materiale për realizim të projekteve, qofshin ata në infrastrukturë, qofshin projekte të ambientit, apo në sundim reformave në drejtësi e kështu me radhë. Do thot, Franca në doktrinën e re, mesa unë kam informacion tani, do thot, kërkon që pasit mbyllet një kapitull, ta zëmë kapitulli 24, me automatizëm të fillohet të përkrahet të me anë të fondeve të bashkimit evropian. Dhe, tu dalimi ka qenë mes forcave brenda bashkimit evropian, se të gjithë personalitetet të cilët kanë drejtuar bashkimin evropian kanë mbetur të trashtuar nga Franca, sepse vetë krerët e bashkimit evropian, zoti Han, Zoja Mogherini, por zoti Han kanë ndërmjetësuar në krizën më të thellë këtu në Republikën e Maqedonisë, dhe ne na kanë premtuar drejt për së drejti, do thotë është Hani i cili na ka dhënë premtimet, dhe Hani ndjet i zhgënjur, Hani ndjet tani në këtë situatë që ne na ka tradhtuar Zoja Mogherinin. Edhe ai ndjet i tradhtuar prej të, jo prej nesh, se ne i kemi përmbushur obligimin. Është qartë se tash ne për ne si opinion nuk është me rëndësi Franca, Holanda, Danimarkë, kush ka qenë problem, po është problemi se Bashkimi Evropian i ka tradhtu premtimet e veta, që i ka dhënë Maqedonisë së Veriut, edhe Shqipërisë besoj. Mirë, po ne nuk dëgjuam nga qeveria temi një deklarim i cili do të ishte një shpjegim për opinion se çka ndodhi, se edhe ne gjithë prishim të ndodhe diçka. Ne pa më kryeministrin se tha, po kjo ndodhi, faktikisht u pareqe si fatkeqësi, jo si një problem i cili e ka bo qeverin të duket se ka dhënë premtime të rreshme. Shprehu mlefin e ti, në fakt, në presë nuk e shprehu ashtu, shumë fakt. Mirë po, pyetja ime është kjo, partia ju ishte ndoshta në timonin e këtij procesi, në përmjet të zavidin së kryeministrit për eurointegrime, dhe edhe në fushatën tuaj të kalume, eurointegrimit ishin tema kryesore ndoshta. Në rregull, NATO-ja do bëhet, mirë po integrimi në bashkimin evropian, i cili ndoshta ka efekte më të drejtë për drejta për jetën e qytetarëve, duke se nuk do ndodha shpejt. Tani pyetja është, si e përjetoni ju si parti, duke pas parasysh se e keni pas kësi temë boshti, themi, në fushatë, dhe cilë të jetë strategjia ju, tani si të dini para qytetarëve, në zgjedhjet e arsyeshme të themi, lidhur me këtë temë. Sepse qytetarët do të presin nga ju një premtim të ri ose një shpresë të re se sa duhet të presim ose ku mund të shpresojmë. O vetëm të isha i nënkuadru se këtë pjesë do të shqelloj në bllokun e dytë ku do të flasim edhe për premtimet për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Kjo është me unionin e jemi zgjedhjet. Jeni befasues me këto vlerësime që i prezentuat sonte në argument, me që ndoshta jeni një i vetmi politikan në Maqedoni që dha këtë shpjegim të jo së Brukselit, se nuk e kemi ndëgjuar as nga kryetari i shtetit, as nga kryeministri. Do t'ja mjeti, thatë që premtimet, jeni trastu me një farë mënyre prej BE-s, a ka vend dëshprimi në politikë? Ne them, a ka vend dëshprimi në politikë? Ne them, a ka vend dëshprimi në politikë? Në politikë po u dëshprove ma mirë mos u merë me politikë. Sëpse
gjërat nuk lëvizin me llogarit që i ke bërë qoftë si subjekt, qoftë si shtet. Gjërat mund të ndryshojnë në politikë, rrethonat ndryshojnë. Apo unë gjithmonë kam thonë dhe merrni kthehuni të gjitha intervistave të mia që kam thonë. NATO është Bashkimi Evropian është proces. Antarësimi në Bashkimin Evropian është proces. NATO është domosdoshmëri. Bashkimi Evropian është proces. NATO është domosdoshmëri. Pse? Sepse ky është vend në uskryq. Ne duhet të sigurohemi që ky uskryq të mos jetë rrezik për përplasje. Dhe evitimi i rrezikut nga përplasja bëhet përmes antarësimit në NATO. A u kujtohen deklaratat e Kremlinit, ministri i jashtëm Lavrov, Putin, antarësimi i Maqedonisë në NATO do të thot provokacion për Rusinë. Dhe kjo nuk duhet të ndodhë. Nuk e dija u kujtohen të deklarata kërcnuese nga Kremlini, qoftë nga Lavrovi, qoftë nga Putini. Dhe, hiq më lartë se në Tabanoc ti e kishe rrezikun. Kështu që, për këtë arsye, ne e kemi parë si domosdoshmëri antarësimin në NATO dhe evitimin e rrezikut. Kështu që NATO do bëhet, është bërë realitet, de facto, ne jemi antarë të NATO-s, de jure, në fillim vitit, ky proces përmbyllet me sukses, më thotë i fundi që do të jetë, protokollin do të ratifikoj për antarësim të vendit tonë në NATO, Spanja, në 9 vjetor me do që kam zedhe, do të pritet konstituimi i parlamentit, i qeveris, me ndoj që anej të ketë proces të regull dhe të përmbyllet në kohë, sepse për ndryshe mund të na rrezikohet ratifikimi i protokollit për antarësim në NATO. Sot, për shembull, Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë kaluar, kanë votuar protokollin e antarësimit të vendit tonë në NATO, që është një ngjarje shumë e madhe dhe duhet të gjithë të na gëzojë, të gjithë duhet ta përshëndesim, thotë, sepse është një po shumë e fortë, një po shumë e madhe, është një ngjarje shumë e rëndësishme për ne dhe presim që me sukses kjo punë të mbyllet në fillim të vitit edhe në qeverin dhe parlamentin spanjol, që edhe atje ka një debat të fort, sepse qeveria e ka pranuar, e ka ratifikuar marveshjen, kurse parlamenti akoma jo, dhe tani shtrohet si problem mes, dhe është bërë tem debati në Spanjë, mes analizve dhe publicizve tani, që a mundet ai ratifikim, ai pranim që është bërë nga qeveria spanjole, të mos pritet që qeveria ashme të bëjë, po si të konstituohet parlamenti pas zgjedhjeve të ratifikoj protokollin për antarësim të Republikës sonë në NATO. Dhe këtu duhet sigurisht të punohet në kanalet diplomatike me Spanjën, sepse një më veç kemi shpallë zgjedhjet më 12 prill, gjithmonë duke llogaritur që Spanja do të ratifikoj marveshjen, sepse vëndi fundit që duhet të ratifikoj marveshjen për antarësim në NATO, është parlamenti i jonë. Dhe do ishte e pa kuptim të ndoste ndryshe, nëse ne e shpërbojmë parlamentin, atëherë ne mbetemi pa e ratifiku marveshjen. Dhe për këtë arsye është parë data e mundshme 12
prilli, duke menduar që Spanja do e ratifikoj marveshe dhe premtimet kështu janë nga pjesa diplomatike. Jo, desha të lidhëm edhe pak me procesin e antarësimit në BE. Ju thatë se është proces, me gjitha to, thatë se edhe mbi shpatullat e veta mban përgjegjësi Franca për përgjigjen e saj, jo. Por pasojat, me gjitha to, i kemi evidente sot, dhe ne në vend marrjes datës po përballemi me zgjedhje. Zgjedhjet pastaj kushtojnë, sepse reformat po ngecin dhe gjitha proceset të tjera të cilët duhet Maqedonia t'i kryen për ta bindur edhe qytetarin këtu, se punon dhe është në rrugë të drejtë. Dhe tani, a varet nga shtetet e BE-s në samitin e radhës të marrim datë, apo varet nga vetë ne sa punojmë dhe sa kemi kohë realisht për diçka konkrete në teren? Këtë arsye unë nuk thashë ndjehemi të shqetësuar. Shumë e rëndësishme ne të vazhdojmë me forcë, me guxim reformat në vend. Qartë, po tani, shumë e rëndësishme, a do kemi apo nuk do kemi në samitin e radhës, për shembull datë? Çështja është në majtë këtij viti, rikthehet kjo temë në Zagreb për të hapur negociatat për antarësim të dy këtyre dy shteteve, dhe shtetit tonë dhe të Shqipërisë. Tani, ne të gjithë e shohim zhgënjimin që e kanë autoritetet më të larta të Bashkimit. Po tani varet nga ne apo nga Bashkimi, nga Unioni. Vetë çfarë them unë tani? Unë çfarë them tani? Ai ne mos bëjmë në po ju pyesim sepse jeni lider me përvojë të madhe në jetën politike, në skenën politike, keni ndoshta takime edhe me diplomat, e njihni dhe gjuhën e diplomacisë. Po ne duhet të shprohemi. Ne duhet të vazhdojmë me reformat në vend. Ne duhet të vazhdojmë me reformat në gjyqësi. Në këtë vend duhet të sundoj ligji. Ne do të kërkojmë këmbgulje veting për të gjitha institucionet. Qofshin ligjvënëse, qofshin ligjzbatuese, qoftë ekzekutiv, qoftë kryetar komunash. Më thot, drejt më tani nuk u realizuan këto reforma edhe pse kishim në horizont atë perspektivën evropiane, kishim datën, e kishim. Isha e mekanizmi i stimulimit i karotës që... Gjellat, ma thuaj... Pa këtë perspektiv, si do mund të realizohet reformë? A nuk do thot kjo reformë të fusish në burg kryetarin e prokurorisë speciale? Mas me ndojmë një tani se e di qka, po e bëri në Bulgari, u bë kjo... A kjo është bërë nga autoritetet në vënd. E kam qenë ligjin e prokurorisë publike. Ligji për prokurorisë publike është në proces, është në diskutim, është dallimesh që ka kryesisht mes dy partive të Maqedone, dallime të cilat edhe do afrohen me konform standardeve të europiane, por mos tërhiqemi nga vetingu. Për shembull, rezultate është ka vetingu në polici. Duhet parë, duhet ullur dhe të bisedoni me autoritetet e policisë se ka rezultate, ka efekte. Shqipe, unë vetëm përmes lajmeve të juja që ndëgjoj. Mbi një tonë e gjysë drogë është zonë në rrugën Strugë Shkupë. Mbi një tonë e gjysë. Sa drogë është zonë Tabanovë. Dhe Këto janë efektet që i ka dhonë vetë vetingu që ka filluar mbrenda Ministrisë së Punëve të Mbrendshme. Dhe Gjameti, nuk du të talë se të qeverim, ose ku dhe qëtë, po është i qartë nga deklarat që u dha në pas mbledhjes Këshillit Evropian, se nuk është problemet e reformat, s'po akuna është e kuptuar, po është problemet e vendimi ose qëndrimi i bashkimit të Evropian që të mos zgjerohet për te këtyre kufive të se vika tani. Dhe pyetja prandaj për mua është, çka do të bëjmë ne tani, ose ju si qeveri, ose si qeveri ashme, ose ju si parti, cilë strategji, çfarë strategji do të kemi që të realizojmë këtë qëllim, të bindim Francën, ose duhet diçka tjetër të bëjmë? Mund të dele dhe ndonjë shtetë tjetën dhe shta me ndonjë kërkes të rendë. Unë nuk mendoj që do kemi nevoj të bindim Francën ne, se Francën është e bindum dhe Francën është e përkushtuar që ne t'jemi antarë të bashkimit Europian. Ne të mos e shëndrojmë në zhgënim këtë
situatë. Për kundërazi, në motivit, në alternativë tjetër nuk kemi përveç antarësimi vëndit tonë në bashkimin e Europian dhe në NATO. Dhe të vazhdojmë me punë në drejtim të reformave, reformat të cilat jenë konform standardeve të Europiane. Unë i përmend edhe më lartë. Reformat në gjyqësi, transparencën, sa më shumë transparencë të kërkojmë ne. Përse të mos ketë transparencë, çdo organ, çdo ministri, e gjithë qeveria, kryetarët e komunave, drejtoritë e shtetit, të gjitha të kenë transparencë. Ata harxojnë para publike, ata harxojnë para të tona, të qytetarëve. Përse të mos ketë transparencë? Çka harxojnë sot kryeministri, çka harxojnë ministri, ku i qonë para të qytetarëve. Kjo është transparenca që ta kuptojnë nuk mjafton nëse nuk ka një reagim adekuat nga ana institucione si që është rasti prokurorisë publike. Pra nëse kemi transparencë, kemi keshpërdorim, duhet të reagojë institucion. Dhe për ato flasim për atë perspektivë evropiane që ka qenë motiv për implementimin e reformave dhe tash atë motiv ne nuk dhe e kemi. Edhe nuk... Edhe nëse vjen Le Pen në pushtet, për shembull, atë mund të komplikohet ndoshta edhe më tepër. Nuk mendoj që ka forca politike në Europë prej ashto ekstreme, që asnjëherë s'mund të fitojnë forcat ekstreme, sepse kur vjen në rrezik ardhmëria politike e Francës, të gjitha forcat politike bashkohen dhe i bashkohen forcat e tyre për ta mundur forcën ekstreme. Dhe kjo është parë në zgjedhjet e fundit në Francë. Hynë në gardë dhe në fund, përsëri u bashkuan të gjithë bashkë dhe fitoi Macroni. A ishëm të gjithë tani. Menduam që do fitojnë forcat ekstreme në Europë, në zgjedhjet europiane. Të gjithë mendonin që do fitojnë, humbi perspektiva europiane. Edhe më fort fituan forcat pro-europiane, pro-zgjerimit të Europës, pro-forcimit të Europës. Kjo është dëshmia. Nëse, për shembull, kishte pak rënje tek partitë e djatha, kishte ngritje tek partitë e majta. Do thotë, më shumë kishte ngritje tek partitë e mëjta, se sa rënje tek partitë e djatha, të cilat janë të gjitha me orientim pro-europian. Dhe unë nuk mendoj që ne duhet të dëshprohemi në këtë situatë. Këtë ali, po i themi pra problemeve këtu në vend, e përmendëm drejtësia, se drejtësia është shëndruar në një plan të pashërueshme të shoqërisë sonë. Kurde, si t'ja kthejmë qytetarit besueshmërinë? Kur në Maqedoni po thuaj se nuk kalon ditë pa pas gjykime në proceset të ndryshme, duke filluar nga mostra, nga përgjimet, nga... Dhe po thuaj se shumë pak lënë përmarin epilog përfundimtar. Dhe kështu po ja them të rëtë se gjërëtën se politika po ka ndikim drejt për drejt në gjyqësi. Qka si subjekt politik, qka keni bërë dhe mundi qka ma tepër të bërë që me të vërtet të këthet njërë në binarët e dura drejtësia dhe atë vendim që meret a e tjetë i pranueshëm, transparent dhe i besueshëm asë fundit për qytetarë në rëndonë. Një nga pikat qëndrore që ne jemi angazhu dhe do angazhomi është kundër drejtësi selektive. Mendoj që akoma gjykata tona jënë të ngarkuara në aspekt përkatësive të etnike. Etnikisht jëmë të ngarkuara. Nuk flasë për numra të shumë, por qofshin edhe numra të pak, ata paraqesin rrezik dhe dëm për vetë institucionet ku vendoset drejtësia. Do thotë, ke element akoma të ngarkuar, mbi baza etnike. Jo vetëm ne si subjekt politik, po të gjithë subjektet duhet të angazhohen për mos patje të drejtësisë
selektive. Dhe të denoncohet çdo akt, çdo veprim i tillë. Për këtë arsye ne edhe kërkojmë që vettingu të veprojë mbi të gjitha strukturat liqë zbatuese. Të shifet si kanë vepruar dhe si kanë gjykuar këto gjykatës. Dhe njëra nga kërkesat tona është të shihet edhe një anshmërinë që e kanë mbajtur në drejtim të ndarjes së drejtësisë. Ja ta zëm rastin e Admirit. Më thotë, këndej vritet një djalë dhe 17 vjeç, më thotë me çelëj shkilet në makinë dhe vrasi lihet në gjykim të lirë, kurse nënën tjetër me 19 vite dënohen 2 djalë që me një të ri zihen në rrugë dhe pa dashje, më thotë, apo edhe me dashje le ta quhen zonkën, përplaset në mur dhe vdes. Dhe këto dënohen 19 vjet, ky dënohet 6 vjet dhe lihet të mbrohet në liri apo në gëdi tani. A ke ndarje të drejtësisë këtu? Jo, s'ke. Tu veprohet me arshina të ndryshëm, me kute të ndryshme. Pse lejohet kjo? Po tani, ne thiremi për në drejtësi të pavarur, ne thiremi në gjësi të pavarur. Mirë po, këto aktet të turshë, një duhet t'i demaskojmë dhe të kërkojmë që gjyqet të përsëritet, që vendimet të tila gjyqet të mos marrin, dhe ato të cilët marrin vendimet të tila të mos e kalojnë besu e shmërin kur t'i futen vetingut. Zotë Ali, asë ju nuk jeni anashkaluar në këto proceset, themi, kushtimisht apo në thojzat të montuar, apo të iniciuar me ndo një prapavi, emri ju e përmendat edhe në rastin e Telekom Magjar, edhe në procesin për registrimit të popullsisë. Si këte kemi... Po madje ka dhe funksionar të tjerë të cilët janë në nëhetime, madje dhe aktual, funksionar aktual. Po të kishte patur diçka të argumentuar, po të kishe patur diçka të keqë përdorë qoftë nga unë, qoftë nga çdo funksionar i Bashkimit Demokratik për Integrim. A me ndoni dhe a kujtoni se do ma kishën falë mu në këtë botë? Jo, s'ma kishën falë. Sa për dinin të uaj? Vetëm për mua jënë të përkëthyra 17.000 fajle. Më thotë 17.000 fajle jënë faqe, këshu të mbushurën. Dhe unë kam folur në telefon. Po nuk jënë të përkëthyra këto që jepen përgjime. Po jënë biseda zyrtare që unë kam bërë. Se këto të përgjime dhe jënë biseda koti jënë. Dhe nuk ka zhjong të në to biseda. Se unë kam folur me nënën time dhe kam bërë shaka me nënën time. Po nëna ime është e ju. Dhe unë bërë shaka me nënën time. Dhe jepet... përgjimi e keqja është të këto përgjime që shiten të mbit pazar shiten e keqja është që po kesh përdoren njërzit të cilët i shpërndaj dhe ata njërzit të cilët i shpërndaj nuk e din që janë viktimat të dikujt për qëllime politike. Dhe në nënë tjetër më vjenë keqë pejca partive politike që përpichen për mes këtyre bisedave, tërsisht private, që nuk ka asgjë substanciale përmbajtësore në to biseda me drejtim të shtetit, ndo një digasteri, por për të denigru Ali Ahmetin, për të denigru Fatosin, Meritën, Gjelalin, Ibrahimin, vetëm për denigrim. Dhe mund vjen keqen, në që se partit politike përpichen për mes këtyre bisedave të private, adir, që të kryojnë hapsir për veprim dhe hapsir politike për të udhegjur këtë shtetë, në vjen shumë keqen.
Allah. Sepse, po të kishte biseda, po të kishte keqpërdorim të funksionit, të drejtimit të shtetit, të keqpërdorimit të digasterit, o pasha zotin mos, ma këshën falë as bëdëis, nuk ja këshën falë. Dhe më këshën që kështat të nxarejet. Po nuk ka, dhe unë nuk më thonë, qka ka për bëdëin, unë këmë thonë, dhe fillim ka qenë, ju vetë jeni dëshmitar, qka ka, hidhni, qitni. Pa unë nuk këmë thonë të që isin dajmi biseda private, ka këmi bo shaka, gjithë ju bo një shaka. Jetëm të regojnë një njëri në botë që nuk bën shaka me njerëzit e vetë. Oba. Dhe të gjithë jam një njerëzit. A kërkuar nga është, kush është burimi i tyre? Kush qëndron prapa tyre përgjimeve? Kush i ka nxjerrë? Policia politike. E VMRO apo LSDM-s? Policia politike. Ska VMRO LSDM këtu. Në thotë, ka polici politike që është ndërtuar para 60 vite, trashëgimtar të Hoznës, Tutbës, oba. Dhe, si do i hak merim, pse nuk do i las një përgjim për vëmëronë dhe për lesët dëmën privat? Pse nuk gjenë? Pse nuk shtrojët këj problem? U delë vetëm për BDI. Psa, nuk kanë folë parti tjera? Nuk kanë biseda... Kanë dalë edhe për vëmëronë. Private. Ka pasë edhe për vëmëronë. Kanë dalë për vëmëronë, po kanë dalë për biseda, për rrugën, që ajonë këto biseda për lidhje me... Aferat ndryshme. Aferat të ndryshme. Kështu që... Unë përsëri po, tha. Edhe u kam thonë, i kam thonë Zoran Zaevit. U kam thonë të gjitha prokurorit, përgjishëm. Kure kemë votu, i kam thonë zotin. Do të votoj me një kusht, të hapen hetime për bashkimin demokratik për integrim. Nga 2002, deri më sot. Më ka thonë, regu, kam folur me zojnë Katica Janeva. Kure kemi votuar, pasi e kemi votuar, zojnë, hap hetime për bashkimin demokratik për integrim. Për gjithë funksionarët, nivel qëndror dhe lokal. 2002 deri në këtë moment. Sepse unë nuk mund të bëhem tani as hetus, as prokuror, as gjukatës. Unë për ditë duhet të dalë them, orë unë nuk kam vra njërës. Ndoshta e kanë lexuar ato që i keni thënë ju, ndoshta e kanë lexuar se mos hapni hetime. Merita. Sepse gjithmonë po unë mund të rri në shërbim të pushtetit, pavarësisht a është blu apo kuq. Unë mund të rri tër ditën dhe tër natën. Të arsyetoj, unë nuk jam vrasës. Mua më ngjitet i vradhe në Kumanov, i vradhe Sopotin, i vradhe edhe aksidentet që bëhen tani po më ngjiten në mua. Letë merët drejtësia me këto punë. Letë merët... Duhet të këtë zgjidhur këtë pjesë. Gjyqësia duhet të jetë e lirë për ta marrë këtë obligim. Zotë Jameti, ti kthehemi pak zgjedhjeve në vend. Po. U morë vendim në takimin që e patët në presidencë që zgjedhjet e parakohshme të mbanë më datë 12 prill. Pse s'pati opcion tjetër? Pse shkuat direkt në zgjedhje? Shve. Se ju shpesh keni ditur të thoni se zgjedhjet nuk janë zgjidhje. Dhe tani, po del... Zgjedhjet parakoshme. Zgjedhjet parakoshme. Madje, kryeministri kërkoj edhe të shpejta. Është fakt, zgjedhjet janë... është fakt, është rrë problemi. Më thot, opozita ka kërkuar zgjedhjet parakoshme. Kështu ka qenë. Dhe... Opozita ka kohë që ka kërkuar. Dhe opozita... 90 ditë, opozite e mirë që është 100 ditë, pasit formohet qeveria, në ditën e 100, duhet të fillojt kërkoj zgjedhje. Nëse është opozitë mirë e organizuar, nëse së është mirë e organizuar... Sigurisht, nuk e kontestojmë këtë pjesë. A, është. Tani, vendimin e ju për zgjedhje dhe paratoshme. Ne, unë kemi menduar që shumë më rëndësi është të fillohen, të jepe data për qeljen e negociatave dhe antarësimi i vëndit në NATO. Ashtë kjo ndodhe një moment ku vërtet ndodhëm në një situatë këshu jo. Se unë
përsëri dhe BDI-ja është e bindur që alternativë e vetme është Bashkimi Evropian. Dhe unë nuk mendoj që ky moment të shndrohet në dëshpërim. Pare, në maj mund të kesh situatë krejtësisht të re. Dhe paralajmërohet që këtu do të vinë autoritetet larta franceze, edhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri, për të shpjeguar, sepse Franca nuk do të jetë fajtore për këtë dëmë, kaqë më që është shkaktuar. Është e vërtetë që dëmë është shkaktuar, sepse po shofu revolt, ju ashtë të shqiptarët, sa të komunitetin Maqedonë. Po, dhe, për dire sa ndodhe këtë moment, Zoran Zaevi si kryeministër ishte në dëshpërim të jashtëzakonshëm. Ai kishte paraqitë dorëheqje pranë vendeve, pranë autoriteteve të evropiane. Dhe si informacion më erdhi mua, akoma pa mbrojtur Zoran Zaevi, se shehë, u kash në rregull tani këtu kanë situatë me dhënë dorëheqje. E mi ul kemi biseduar me Zoranin. Do të thonë më zotnik, cili është faji jot? Pse merr faj të pa bërë? Ti nëse dorëhiqesh në këtë situatë, faktikisht ti po e merr fajin, po ti s'ke si e fajtor që të rrihiqesh. Atëherë kemi menduar që zgjidhja më e mirë të shkohet në zgjedhjet parakoshme, sepse Zoroni e ka bërë deklaratën. Nëse nuk i jepet datë për fillimin e bisedimeve, unë do ja mund të dështon. Dorëheqje dhe shkohet në zgjedhje. Pash këtë mundemi të qëndrojmë. Shkohet në zgjedhje të parakoshme. Atëherë, urno bindet dhe partinë tane, që një të shkuim në zgjedhje. Por, edhe nëse dëmaja, si një parti me përvoj, nuk do mendoja që do bënte veprimin e duhur nëse pranonte dorëheqjen e Zoran Zaevit, sepse e pranonte fajin, për cilin faj nuk kishte. Qa do të ndodhte nëse Zaevi jepte dorëheqje dhe mandatën e merte përsëri këj koalicion? Lëse dëmaja, po këj koalicion, më një kriminist... Pa një hapeshën shumë tema, dhe t'jemi sinqerë këtu, se përmë një thashe, dhe zonën zajeve, t'jemi sa edhe për t'jemi dhe mund dalin, thashe, nëse t'i jep dorëheqje, unë marrëveshën dhe i këmë borë me ty, dhe nuk i këmë borë me ty. Atëherë vënd në këtë pytje, partneriteti i BDI-s me lësë dëmën. A, nëse keni numër atyrë, është problem tjetër. Jo, ka thonë partner dhe numër atyrë nuk kam. Atëherë ja përcjel lësë dëmës, ka të qëndrim timin. Nëse tis ja përcjel, thiri, u a them unë këtu në tabonin. Në që se ju mundoni ndryshe, thotë, qëndrimi BDI-s është ky. Oke, mirë, është. Në thotë, kjo është biset që këtu po e thimë. Në regula është. Po të ashe morën dhe është gjithë. Jemi koalicion. Tashma është akt i kryer dhe mund të flitet, Lirësht. Në këtë drejtim më spate që të shka? Kështu vlerësuat që të shkot në zgjedhjet parakoshme, po me gjithë ato nuk me përgjigjet, a është vendimi përshpituar? A u desh të shkohet? Nuk mendoj që është... Realisht ju që ka mendoni? Nuk mendoj që është vendimi përshpituar, nuk mendoj që është vendimi përshpituar. Pas këti momenti që ndodhi, vjen një moment shumë i mirë për me. Ne po antarësohemi... Se që të fitoni më të për elektorat me vota? Ne po antarësohemi në NATO. Ne po antarësohemi në NATO. Dhe, unë thash në politikë, ti mund të logarizish, po mos logarizish që do e fitosh të gjitha. A nuk është fitore për këtë vënd antarësimi në NATO? Antarësimi në NATO do thotë më shumë stabilitet, më shumë siguri, marrëdhënie më të mira ndërjetnike, më shumë investime. Aldo, është një arritur shumë e madhe. Bashkimi Evropian është proces dhe nuk duhet dorëzuar dhe ngritur flamuri i barë se ne na ka ardhmi po dhe retorik, ne mund të themi që, sepse unë i lezoj, gazetarët i kini ka pak qenë. U dha një shuplak, Brukseli, dy shuplaka, një një thot një datë, tjetëri i thot një kështu, tjetëri i thot. Mirë, po kjo është retorik gazetareske, si kur ato në sport. Shuplak ishte përshkak se, shifë, mundet e pjesa shqiptare nuk ka qenë aqe dhe kompromisi dhimshëm, sa ka qenë të pjesa etnike Macedona se ndryshimi emrit, ose marveshe me Bulgarin që heqin dorë nga pjesa historisë, ose e festojnë si përbashkët me Bulgarët, gjithka që është para 25. Pra janë disa marveshe që janë, vërtet janë dhimshme që i ka bërë kjo strukturë qeveritare dhe për pikërish për atë datë. Dhe tash, kur
refuzon ta marrish atë datë që ke bërë, për cilën ke bërë atë shumë sakrifica, ajo është më shumë se shuplak. Dhe tani, unë kisha një pyetje për ju, para se të dalë në konferencë shtypi kryeministri Zaev, kisha një takim me ju atë që shpjeguat tash e informuat opinionit. A është kjo një piknisje në base në një koalicioni para zgjedhore me Lasama? Ky koordinim, a mund të rezultoj me një koalicionim para zgjedhore? Pasi, Lasama me këtë veto të Francës, pra është në disavantaj në dhe vëmëra dhe përmënesë. Shve. Unë mendoj që nuk dhe shërben të asles dhe mësë asë BDI-s një koalicion i tiju para zëdhor. Marveshjet të tila, koalicionit të tila mund të bëhen aty ku ka interesa lokale ose për shembull si që ishte rasti për zgjedhjen e kryetarit të shtetit, ku ne e dim se mund të garohen, po s'mund të fitohen. Tash e kemi shpjeguar disa herë ashtu. Mirë po, të bësh koalicion para zgjedhjeve, mirë se dëmë. Ne kemi dallime programore, më thot akoma, në vija kontare, në vija shu. Nuk mund të... Nuk janë çështjet e hapura që ndërlidhen me raportet ndërtnike. Sigurisht, për shembull, ta zëm, ligji me përdorimin e gjuhës, që mund të kemi dallime. Më thot, LSDM-ja mund të thot, prej të njëse një 5 vjetë duhet këto organet të vetëdijsohen, të gjykatat, policia, unë se më përjus, do ligjit zbatohet. Ka shumë qështje, do thot, tash më shumë të numëro një nga një atë dalimet në fushën etnike. Në thot, akoma ne se shqiptarë kemi nevoj për përfacus të dinë të shqiptarë deri në zbatimin përfundimtarë të gjitha këtyre ligjeve që borojnë nga marveshja pasore e ohërët. Nëse marim pasysh fiaskon e shtyllës, se kjo shtyllës e politikës së LSDM-s, pra LSDM-ja kemi të qartë se haroj gjitha qështje që kishin të bëjnë me departizimin administratës, me profesionalizimin administratës, me departizimin e gjyqësorit, reforma. O, ti kishë primtime që... Gjitha e lanësh, vetëm që u fokusuat të data. Dhe tani datën nuk e ka, kompromiset i ka bërë. Dhe kjo, me sigurit do të reflektojë në rezultat. Dhe tani, shkon në zgjedhje, duke ditur se do t'i humbë zgjedhje, apo aty ishte pyetja ime, nëse është hapur edhe mundësia që një koalicion me BDI-n t'i rrisë gjasa që LSDM-ja sërish të jetë një parti që do të formoj qeverin edhe pas 12 prillit. Shme, unë nuk mendoj që dojë godasin LSDM-n se bëri këto zgjidhje. Nëse LSDM-ja din të shfrytëzoj mirë, se të gjitha këto që i ka bërë për interes të shtetit, i ka bërë për interes të ardhëmërisë së vëndit, i ka bërë për interes që qytetarët të jetojnë në paqë, stabilitet dhe në prosperitet ekonomik, nuk i ka bërë për vete LSDM-ja. Se në qofë se një nuk hapronin, e gjallronin në drejtim të antarësimit vëndit në NATO, perspektiva e këti vëndit vendoshte në rrezikë, paqa dhe stabiliteti vendoshën në pikpyetje. Dhe, sigurisht, një parti politike që i bënë këto veprime, ka edhe kosto, për ama, ata duhet të kenë guxim që dalin të arsyetojnë dhe të punojnë për para qytetarëve, se ata s'kam punu për vete, po kam punu për qytetarët. Dhe, unë nuk mendoj që një do jemi ata shpëtimtarët
thash me hyn në koalicionit të tila për hatër, me thamë që heta shpëtojnë njëri tjetërin, kjo nuk do t'i ndihmon të asë lezë dëmës, por asë BDI, se unë thash, dalime ka akoma në dhia programore, ti merë programin e BDI-s, do e morin të gjithë programin e BDI-s, do e morin të gjithë lesët dëmës. Në thotë dhe, ne spaku 2 javë, 3 javë, bojmë negociata për harmonizim të programeve pjesës substanciale e cila paracitet në qeveri për votimin e qeverisë. Po, si me vëmëron, si me lesët dëmën. Me partitë shqiptarë nuk besoj se keni jashtë dalim, mi po ju nuk e keni thënë tani, mi po ajo video ose ajo pjesë nga debati në televizion ku i bini tavolinës dhe thoni se 5 lider ose 6 lider shqiptar të kryetari i shtetit, ndërkohë dy Maqedonas. Po shurit numrin në takimin e fundit. Më shumë. 16. Jo, e kisha pyetjen. A nuk është pak edhe përgjegjësia e juaj si parti kryetar, lider i partisë më të madhe që faktikisht ju të hapni dyert për koalicionim, që mos ose dy partitë kryesore të koalicionojnë me partitë më të vogla. Po, për të ulur në një tavolinë për të bashkëbiseduar. Po, është shumë e vërtetë dhe kjo është një çështje që më ka brengos në vazhdimsi. Unë mendoj, unë nuk dua ta ashtë arsye tonë para jush, as për para shqiptarëve. Unë i kam bërë përpjekjet për t'i afru, për t'i ulë në një tavolinë. Vërtet më kanë dëshpëru, vërtet më kanë zhgënyr. Dhe qëndrimi jonë është tani më i kristalt. Unë e kam thonë edhe ma herët. Vërtet turprohem kur shkojmë në takime me delegacionet huaja. Maqedonët përfaqësohen nga dy parti, ne shkojmë 6 parti jetë. Edhe skuqem... Kanë gjetë formule që të shkojmë koalicion. Po, edhe skuqem. Dhe rasti i fundit ishte tek presidenti. Edhe... me të drejtë bile e ngriti dhe aty e pa menduja atë që kam thonë unë edhe ma herët. Edhe ju drejtu, presidenti tha, ke thirë këtu 5 parti shqiptare dhe kjo është hajgare për mu dhe ju talëj me ne. O dash të shifni mirë kush duesht e të thirët. Ali Ahmeti është përfaqësues, dihet, i opozitës, a dash ju të vërtetoni se kush duesht e. Si pas menduja që e kështë analizit, duesht e Bilal Kasami të jetë aty dhe jo të tjerët. Mirë pa, ju kalu kështu kjo. Unë mendoj që, jo vetëm mendoj, po e kam thonë, me zemër e kam thonë, le të bashkohen të gjithë partitë opozitare për ballë bashkimit demokratik për integrim. Dhe le të bëhen ata të fortë, le të fitojnë bashkimin demokratik për integrim. Sepse, do fitojnë shqiptarët kur gjithë opozita do jenë një parti, do jenë një subjekt. BDI-ja me, s'ka, sërishtë edhe BDI-ja s'ka asë një parti në koalicion, si që është rasti me vëmëron, që ka 22 partijë, ose dhe së në mëjë 22 partijë. Nuk do të kryoj satelit. Ata që jënë me vëmëron dhe me lesë dhe njënë satelit janë. Leni ata tash. Ne i dim ata se si janë. Në thotë, BDI-ja, a ka pas mundësi për këto 18 vjetë të kryoj satelit? Po, ka pas mundësi. A ka pas mundësi BDI-ja të marrë për partive tjera? Po, dhe ka pas mundësi. Po, u këmë thonë antarësi, si me u këmë thonë, njerëzve të mi, u këmë thonë, o, mosni, mos merëni merkato, dalin lojtarët të blimë lojtarë, mosni, mos e bane, turp është kjo, mos merë, as për pëdëshës, as për aliancës. Sot unë këmë mundësi të marrë për të gjithve, me dalë në vabu, rëmuj me vabu. Dhe, për që ka fiton BDI-ja? Jo, së fiton kur gjënë, dhe që e bëjmë rëmuj, po i fusim në asbë. Mirë është opozita, letë bashkohen. Nuk arrinë bashkohen të gjithë bashkë. Biletet bëhen 2-2. Auto, 2-2. Letë jemi, sepse 10 mandate i hupëm në zjedhet e fundin. Nuk hupi BDI-ja. BDI-ja fitoj zjedhjet. Hupë më në shqiptarët 10 mandate. Letë bëhen bashkë ata. Zëtë Ahmeti, në të arri konfirmojnë pyqen timi lidhur me me që tema kryesore është eurointegrimi, edhe me që ju, partija ju i kishte temi timonin e këti procesi, tani zgjede dë vind për disa muj, edhe pyqe është, a do të përsëritni këtë qëndrim të temi, do të vendosni integrimin
në Bashkimin Evropian për Sëri do të i konfirmoni, apo do të rishirtoni këtë qëndrim, duke pas parasysh qëndrimin e Francës, i cili nuk është aqë naivt. Jemi sinqerë, dhe më stanë, më në lezova atë deklaratën e Macronit, kështu në letër, edhe aty nuk ishe shumë shpresë, së pak, unë nuk duhet të ekspe. Nuk është pa qëtër tjetë kandidat për në tërsem. Ta si do veproni ju në këtë drejtim? Duke se jo të gjitha i thash, jo të gjitha detajet. Franca ka doktrinë. Doktrina franceze dalon nga doktrina aktuale e Bashkimit Evropian. E thashun e mora shembull malin e zi. Mali i zi ankohet në të gjitha institucionet evropiane që nuk përfiton nga hapja e negociatave. Dhe kërkon zbatim kapitull për kapitull. U thot, Franca është e përkushtuar dhe ne të bëjmë detyrat e shtëpisë dhe mos pse të na dehidrojë. Ne do të vazhdojmë me punët tona. Drejt hapjes negociatave dhe për shpejtimin, në qovë se ne punojmë mirë e drejt, nëse jemi gjallë, tu do flasim bravë, më nëna 5 vitesh, Republika e Macedonisë Veriut është antare e pluhët në Bashkimin e Evropian. Por të përmbushim detyrimet. Detyrat e shtëpisë më burë. Nuk fiton Europa, mi e fiton nga standarte që do i zbatohet. Se përto më po të dëgjoj. Po i kënë rinia, se kam bo moto tani, po i dëgjoj edhe Parti Politike Macedone, edhe Shqiptare, o vlazni. Ne rinim, nuk mundemi të ndalim, për jetë matë mirë. Bonja rinis të i këtu rogë 1.000 euro, a i do qëndroj këtu. Po këtu i lënë venet e punës se i marrin 300 euro, 250 euro dhe shkojmë për paga matë mira. Deri sa një nuk i afrojmë standartet. Standarti me pagën. Kërkush nuk... Ministri Dimitrov e pranoj këtë, dhe me thënë, qëptër, si thonë, kapitull pas kapitulli. Mirë po prapë nuk ndodhi data. Kjo është kytje. A mendoj që të ndodhe tani? Qëve, Ibrahim, përsëri, unë mendoj që kjo... Unë nuk jem kompetent të flasë për problemet geopolitike dhe geostrategike dhe bashkimit e Europian. Unë folja për një doktori politike dhe strategike që ka paraqet Franca. Dhe këtu e ndalimet me zvëndeve të tjera. Dhe thotë, vëndet tjera, Gjermania ka qenë ma fanatike në këtë drejtim që e ka mbrojt hapjen e negociatave për të majt fjallën me aleatët e tjerë, kurse Franca ka vendosë kushëzim doktrinë. Zotja Meti, mirë po, në mbërëndi ka edhe probleme geopolitike. Të këtë jemi pak probleme mbërënda në vendë. Vetëm parën se të këtë jemi merita, kur jemi të geopolitika, Zotja Meti, sa joja e Bruxellit mund të shvizohet nga Rusia, Kina, apo në kotë të fundit përmendat edhe Turqia për ndikimin e tyre të drejt për drejt në këtë vendë të Balkanit për rendimaj? Aty në takim që ishëm me përfacus të dhe partive politike, ishte momenti për mua ma i miri, ma i gëzushmi, që të gjitha një zëri nuk e kontestuan alternativën evropiane. Asë një nuk e kontestoj dhe të gjithë ishëm të përpushtuar të punojmë në drejtim të aprimit drejt hapjes negociatave dhe antarësimit plot të vëndi. Do të kërkush nuk foli për qasje tjera, për rezicje tjera, për politika tjera, kërkush. Vetëm këtu t'i këthejmë, Rita, Gjelali që përmendi bashkëpunimin me opozitën shqiptare për zgjedhjet e parakoshme parlamentare, nga vlerësimi që dhatë nuk pash ndo një optimizm apo ndo një vend për ndo një bashkëpunim ma konkret. Nëse e marim deklaratat e liderve të opozitës shqiptare, pas shpallis e zgjedhjeve të 12 prillit, pothuaj se të gjithet ishë një zërit se thamë është një moment historik ku ne do të fitojmë binqëm dhe definitivisht do të amposhtim BDI-im. Pas këti konstatimi, ka vend për tullë sërisht në një tavolin të përbashkët? O, unë ulem, po nuk është probleme, leta fitojmë BDI-im. Nuk e kom halën unë a e fitojnë dhe, mësë humbin shqiptarët, letë bashkohën një nga një
Kjo është ideja, zotë Jameti, mbetemi të përqarë. Pes subjekte politike, po, gjashtë subjekte ka politike. Po, qëfaj kam unë, më qëfaj kam, a i kam lutë. Ulin tavolin. Çfarë duhet bërë që t'uleni në tavolin? Nëse ju thirr. Ata le të bashkohen. Nëse ju thirr presidenti, nuk e keni provu. Problem që shkoni të gjithë. Unë kam nëse provu. Nëse uleni në tryezën, që asnjëherë nuk ulët. Unë kam provu. E keni problem që t'uleni bashkë dhe diskutoni për çështjet që ju tangojnë të gjitha subjektet politike. Unë kam provu. Cili është qëllimi i subjektit politik? Jam i dëshpëruar. Sepse i thirrën në tavolin, kur dalin, një ndryshe flet, tjetri ndryshe flet, edhe na hapin as shumë të lashe, Dhe sot e këtë ditë ne paguim kostën e atyre takimeve, se thonë platforma e Tiranës. Edhe unë jetoj ha bukën e këti vëndi, për çdo ditë në dëgjoj Macedonës të irrituar, Macedonës nacionalistë, që thonë Zoran Zajevi implementon platformën e Tiranës. Dhe për çdo ditë thirën, qarëshën nacionalistë e këtu, deri edhe në Moskva, nëse u kujtohet një reagimi i fundit që ka qenë. Deri edhe Moskva, Kremlini thot, andej po zbatohet platforma e Tiranës. Do thot, ky sherr na erdhi nga vetë partitë politike mbrenda. Që ajo platformë s'është bërë as në Tiranë, por është bërë në Aleksandër Palas. Shqipë, nëse ndiqet logjika, jeni tre parti shqiptare që janë në qeveri, pra BDI-ja, por është edhe PDSH-ja dhe Alternativa. Dhe ka tre parti që janë në opozit. Dhe është logikisht, nëse janë koalicion qeveritar, që mos jenë në një koalicion pra zgjedhor. Edhe ata që janë në opozit, nëse janë kundërshtat të këti pushteti... Le të bëhen dy bloqë. Jënë letë bashkohet, opozita dhe partit e vokle letë bashkohen. Më thëtë, letë gjenë gjuhë të përbashkët, për shumë, partit. Si do të rjeshtohen partit e koalicionit, partit shqiptare që janë koalicion tani me ju në qeveri? Alternativa, si do të rjeshtohen ato për këto zgjedhje, si opozite juja, që keni qenë koalicion bashkë dërim tani dhe do jeni dheri sa të formohet qeveri? Pa, edhe ju jeni të përstilë, të gjithë jenë të usilë ndaj BDI-së, kretë jenë të usilë si kur jenë opozitara realisht jenë në qeveri. Sa i ka frimzu fitore opozitës në zgjedhjet e parakohshme në Kosovë, opozitën shqiptare në Macedoni, mund të ketë do një reflektim? Në këtë drejtim veç në një plëtsim të gjithë Fatosit. Në 99 në Kosovë ndodhi lufta, në 2001 ndodhi në Macedoni. Pa, një loj reflektimi të asa energjie edhe këto. E tash, në 2019-ën, fitoj opozitë. Fitoj në fakt ku unë poshtë krahu i luftës në Kosovë. Në tash, edhe ajo paralele me 99-2001 mund të tërhiqet edhe këtu. Pra ka gjasë që krahu i luftës që jeni ju të më poshtet të zgjedhje, njësoj si lufta që ndodhi në 99. Në 99-ën nuk fitoj krahu i luftës në Kosovë. Jo, e kisha fjallën paralele, 99 luft në Kosovë, në 2001 luft Maqoni, tani 2021 në tërë. Shive, gabimi parë bo që dahen në kra luft e kra shu, më thotë, nuk mund është ndajsh njërzit. Ishim parti që u dhiqeshin nga ish komandant të UÇK-së. Jo, sepse edhe për faqësit e PDK-së, tonë se të gjithë janë rrishtuar kunder PDK-së kësaj radhe në zgjedhje. Në Kosovë, të gjithë vojtën, të gjithë u dëbun, të gjithë luftun, të gjithë gjimun luftën. Rast unikat është që në Macedoni, dhe thot, nuk ishte njëri që së përkrahë të ushtërinë shkrimtare kontare. Dhe nuk mund të them tash që këtu në Republika e Macedonisë këto e në krahu luftës, këto e në krahu i paqës. Qytetarët dinë si vendosin. Qytetarët din të vlerësojnë. Unë asë njëherë nuk kom anu, asë në Shqipëri, asë në Kosovë, për parti politike. Unë i kom miqë, për shemull, edhe të PDK-s, edhe të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, edhe në Vetëvendosje, edhe në Lëvizjen për Bashkim. Më thotë, unë kom jo miqë, shokë kam që kam punu, kam bepru me vite të tëra. Më thotë, i kom në këto subjekte. Kom miqë... Dhe vendosja duke që është mojë afërt të përkra në aliancën. Dhe ta janë zhvillimet përkoshme janë ato, nuk është sepse kur të futet në institucione duhet nga qëndrim institucional.
Unë asë njëherë nuk kam manu për kundra saj që unë kam pas shok për këto subjekte, asë në Shqipëri, pra më përherë kam patur zëra, jo hupën socialistët, fitun demokratët, tash demokratët do jenë këndej, ande, odhët, unë jam në kontakte të përhershme me Zotin Berisha, jam në kontakte të përhershme me Lulë Zimbashën, si që jam me Edi Ramën. Edhe mesazhet e urimit kur i dërgoni subjektet politike, sidomos opozita, i analizon njerëz zakonisht shumë mirë, dhe kësaj radhe thanë që nuk e uruat fitoren e Albin Kurtit, po vetëm uruat që zgjedhjet në Kosovë kaluan të lira demokratike dhe uruat popullin e Kosovës që kalojnë një proces aq demokratik. Dhe ju në fakt sipas opozitës po lëni dyshime se nuk ja keni uruar Albin Kurtit me një farë mënyre fitore. Pas ka gjenë hetus të fort këta, që e kanë bërë këtë hetim. Po sepse mirë uruar, me shkëdit me lajme, pa tjetër kam, që duhet të... Unë kam uruar zgjedhjet. Nuk kam uruar fitus, se fitus akoma nuk ishte. Po të gjithë dilin thoshe një me fitus. Kadri Veseli thoshte do festoj në 10. Vjolca, kjo Vjosa Osmani thoshte do festoj në 10 e gjys. Albini thoshte do festoj në 11, a kuptan? Dhe unë këmë bërë telegram, se vërtet kanë qenë shembol i mirë, zgjedhjet si kanë kalu në Kosovë. Kur certifikohen zgjedhjet, kur dalë fitusi, akoma, në thotë lëdë ka jam e ndonë që i ka fitu zgjedhjet. Dhe këtu bëhet fjalë për 0,20%, 0,30%, është përqindje e vogël. Dhe fitoria më e madhe për Kosovën është që këto zgjedhje kanë shkuar për mrekulli dhe i ka përshëndetur tër opinionin ndërkombëtar si zgjedhje të mirë organizuara. Për zgjedhjet tona një pyetje. Nëse ndodh që pa ta mbyllim këtë punën se opozita e majnë krahun këtë e majnë. Okay, okay. Shive, në Kosovë dhe në Shqipëri, unë Kosovën e kam nëru dhe kam punu si Kosovë për gjithë poplin e Kosovës, edhe për Shqipëri. Po më pak, sepse Shqipëria shteti konsolidu, për unë deri në shpallin e pavarësisë, pik të parë kam pas shqiptarët e Maqedonisë, pik të dytë kam pas pavarësinë e Kosovës. Në çdo takim timin që nuk kanë qenë të pakta në takimet që kam patur me komunitetin ndërkombëtar. Nga shpallja e pavarësisë këtë ditë e kam hequr nga agjenda Kosovën. Dhe mua Kosova më respekton si Ali Ahmet. Nuk më respekton si i këtij apo atij. Dhe dyrët për mua janë të hapura kudo që shkoj. Në çdo parti që shkoj. Nga partitë më të vjetra deri tek ato më të reja. Disa sondazhet ndoshta tani është herët, mirë po, megjithatë mendoj se janë mjaft reale, ku duket se rezultati i zgjedhjeve të tashme mund të jetë pak a shumë i parafërt me atë që ndodhi në zgjedhjet e kaluara. Mund të ketë ndonjëllim, po mund të ndodhë pikrisht i njëjtë rezultat. Dhe nëse në tani shofim disa levizje dhe mësa në Vëmëroja e kanë ndryshu pak qëndrimin dhe disi dëshon të afrohet me shqiptarët dhe pyetja është çka nëse fiton përsëri Vëmëroja si parti fituese, jo si shumicë, çka do ndodhë në atë rast? A ka shanset që shqiptarët një parti nuk besoj se vetëm një parti mund të bëhet koalicioni, po nëse do të ketë nevojë për më të vetë parti, keni ndonjë, keni menduar në drejtim? A mund të përsëritet ajo që ndodhi vitin në zgjedhjet e kaluara 2016-17? Nuk këta janë atje për parashikime, paragjykime, hipotetike. Hipotetike. Secila parti bën program për të fituar. Dhe ajo ma e vogla, thotë unë do i fitoj në zgjedhje. Po. Në rrethonat të tilla, sigurisht do bëhet analizë ma e fortë, dhe do merret edhe qëndrim. Me që ka ndryshu tani, u theqësia ka ndryshu, edhe se unë nuk shoh ndonjë ndryshim në politikë, po
A do të ndikoj kjo në vendimarin të uaj? Do bëhet vlerësim konform situatave, se si do rrjedhin. A do kërkoni prapë që të implementohet parimi fituesi me fituesi? Ai parim është instaluar në vetë marrëveshjen pasore të ohrit. Fitoi zgjedhjet, ti e ke qelsin e badinterit dhe mos e mërzit. Zotë Ahmeti, kur jemi të zgjedhjet... Pa badinter nuk ka asni lëvizje dhe asni ndryshim. Zotë Ahmeti, kryeministri Zoran Zaev para lajmëroi dhe tha që është e pranueshme të flitet edhe për ndryshimin e kodit zgjedhor për Maqedoninë si një njësi zgjedhore me lista të hapura. Është real kjo për këto? Nuk mendoj që premton kohë afatos për këto çështje. Nuk ka kohë për të, duhet një debat i gjerë, duhet tash mund të bisedohet për balans të zonave, për shembull ku ka mbi 2% a 5%, nuk i di tash në detajet, apo do të Po, për ty, për kodin zadarë, asë prebnon asë ziko, asë nuk bënë ty. Se ka një refuzim të nga të gjitha partit politike për listat ta e hapëra, që shohin që sa mirë funksionojnë në Kosovë, funksionojnë mirë, ka rastet keq përdorimit edhe mbrenda partive që manipulojnë votat, mirë po, është një shansë që u jepet votuesve përveç partis që mendon se duhet të votoj edhe kandidatin. Jo të caktoj vetë partia rënditjen e... është analizuar edhe kjo, Gjelal. Në Kosovë, a e shë sa fletë pableshme ka. Në thotë, numri më dhe është shumë i fletëve të pableshme. Po, ka shumë i emra shumë... Në shumë se kualiteti i vetë deputetëve është shumë më i mirë, se sa atë që i kemi... Përsëri, po them që... Ne tani nuk mund të fillojmë një debat të tillë mbi kodin zgjedhor, por duhet të bisedohet për mënyrat se si a shkohet me lista të hapura, të shifet cilat janë pasojat e listave të hapura, që unë nuk jam kundër në parim me lista të hapura, e fut në listë 120 kandidat si parti, dhe mund të zgjedhë qytetari. Por, me një zonë zgjedhore, mendoj që, si pas analizave që ne i kemi bërë me institute shumë kredibile të Britanisë, një zonë zgjedhore nuk është e përshtatshme. Për shqiptarët? Për shqiptarët. Së Ahmeti, kur përmendët këto analiza, dhe sigurisht se partia juaj disponon në këto analiza, që ka pritni nga zgjedhjet e 12 prillit BDI-a, qëfar suksesi do të këtë, qëfar rezultate? Do të fitoni kërësëri? Ndjeni kërcënim nga opozita? Fare nuk ndjemi shesu, asë i kërcënu, uroj që opozita të bëhet bashkë, banë shumë atë fort, mos humbin shqiptarët, Në qofë se zbohen bashkë, shqiptarët duhet me ndojnë dhe të vërsojnë. Ta mamë si shqiptarë, mos i humbim 10 mandate si që i humbëm në zgjedhjet e kaluara. Pak rëndësi ka, a fiton, a s'fiton në BDI-at. Shumë e rëndësishme është mos humbin shqiptarët. Dhe që të mos humbin shqiptarët, opozita duhet bohen gjithë bashkë edhe të garojnë për balë bashkimit demokratik për integrim, edhe ne duham oponent të kemi. Oponent. E keni reformuar partin si para përgarditje për zgjedhje? Nuk e di, a jeni tu për cilë. Nuk e di, a jeni duke i për cilë, por të gjitha zgjedhjet që bëhen në basë, në dek, bëhen për mes televizionit, Dretë për së drejtë i jepër, nuk fshehet asë gjonë, nga fillimi dhe në fund. Do thotë për cilën për mes... Kjo në kuptor me edhe rifreskimin e listën për kandidat deputet për... Po, sigurisht, sigurisht. Do të garoni me... Se di, a i për cilën, ja si për cilën. Funksionarët aktual, unë i për cilën, shumë e po nuk... Prapë, me gjitha të ju kam drejtë për drejtë ju këtu dhe ju pyës. Jo, nuk përquhet ajo, a imazhi se vërtet për ndodhë një reformim si që paralajmërua BDI 20 viteve tashme. Së pak në basë meje, ajo është për shqiptarët.
nuk përqohet. Ja, nuk duket se ndodh një reformim. Qa duhet bërë, për shembull, unë që të bindin ju që vërtet... Ka kryetar Degës që janë nga 2002 dhe prapë... Cili është, për shembull? Nevzat Bejta. Ore, si janë mas zjedhjet, po si janë mas zjedhjet? Ose tani... Ka dalë dhe, ka dalë mas mluj, mas mluj. Po hala se majt zjedhjet në Gostivarë. Pse para gjikoni? Ose shif, nuk po edhe në struk, edhe në struk nuk janë mas zjedhjet. Që pasi insistuat të përmendi memra, nuk kam asgjë. 97%. Sërua Durako është nga 2002 ministër deri më tani. Ose në funksione edhe kryetar. Shive, nuk kam kundër asgjë, kam respekt ndaj zotit Durako. Mi po është çështja e reformave. 97% janë zgjedhjet me drejtues të ri. Si kryetar shilla vendor, ashtu edhe të degëve. 97%. Në Presp ka mbet i më pashmi dhe nuk di vend tjetër ku ka. Të gjithë janë kryetarë të zgjedhur të ri. Kryetarët e këshillave vendore, të gjithë janë të ri. Të premten do ketë në teatrë zgjedhje. Sigurisht do ketë 2-3 kandidatura. Dhe... Zoti Ameti, nëse ju zbritet rroga ministrave në 250-300 euro, si që është rroga mesatare, për shemë, nuk e besoj që dhe ishte aqë shumë dëshira e madhe për parë një përgjëtësi, dhe atër dhe fillën të ikë njashtë. Kam dhe një pyetje të fundit. Unë personisht, vërtet nuk më intereson kryetarët e degë dhe të vëzis, ajo është qështje partijake, dhe ju nëse do një 50 vjetë një të më kërë shkët njësoj. Pyetja është për njëzë që përën në administratë. Ne e pa më rasin e implementimit të ligjit për gjuhët, ku zavedës kryeministri shkonte në inspekcion, që për mu ishte shenjë pozitive, nuk është pak negative, kishte në media kritike, po nuk tëndaj se është diçka e keqe. Po pyetja është, sa njerëzit që punojnë, që kanë punë të përditshme, kujdesen për implementimin e ligjeve të cilët për ne, si shqiptar, kanë rëndësi të madhe. Edhe këtu ka, mendoj, mjaft për të bërë. Është shumë e vërtet që fajnës duhet të kërkuen tek të tjerët. Të shofim se sa punojnë njerëzit të cilët kanë marrë përgjegjësi. Mendoj që bëhen përpjekje, angazhime. Bujari doli del për sëri, del kota që ka ndërpreje, nuk e qetë më në Facebook, po shkon kështu edhe sa duda, sepse kishte shumë reagime, por kanë bërë punë të mirë që të gjithë, ose Bujar Asmani ka bërë punën jashtë zakonisht madhe në drejtim të antarësimit të vendit në hapjes e në negociatave dhe u mërzit dhe unë kam tonë që shka se mërzitet a e ka kry punën si duhet për mërë përdi dhe nuk mund vendos Bujari ka një veto ndaj Francës veto së Francës nuk mërzitet Francës kanë punu të gjithë me përkushtim kanë punu por zdo të thot kjo unë jam i tharja sa që fajt mos i kërkujem të të hurt po fajnë të ashofim të vetë vetë njëve dhe kështu koha nuk po na premton shumë por nuk mund të nashkallojmë edhe një pytje të them të fundit në dështë atë të panelit të sontëm zyrtarisht pas shpalljes së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare dje edhe zyrtarisht nga njeriu i pari entit për statistik u kumtua se regjistrimi i popullsisë anullohet për vitin e arshëm kur Maqedonia do të ketë regjistrim? Unë mendoj që ma kompetent është enti statistikor sepse më pyetën dhe ushtua si problem të qështje edhe në tryezën me partit politike dhe kjo është qështje teknike, është qështje profesionale që pas ka thamë fjallën e vetë për drejtori entit statistikor që paralelisht nuk mund bërë edhe zgjedhjet edhe regjistrimin por nuk buhet nami nëse shtyhet regjistrimi për një vjet por teknikisht jetë mirë i organizuar si pas standardeve të Eurostatit edhe të themi një... Se kam filluar si shpesh përluajmë me përqindjen e shqiptarëve në Maqedoni. Nuk mendoj unë që mund të ketë manipulime dhe nuk është interesi kërkujt tani të as të zmadhoj, as të zvogloj shifra. A duhet të marim si shumë qeta këto, zotë jam e ti, nuk po mundet kryet procesi registrimit, sepse janë zgjedhjet, nuk po mund të vazhdoj me reforma si duhet, sepse
Qa do boni deri jo, në fundin mandatit? Se, a do pregatiteni për zgjedhje, apo do vazhdoni me reforma? Po edhe reforma të dhe zgjedhje. Qfar keni ko? Edhe reforma të dhe zgjedhje. Jeni aq... Po, po si. Po si. Po. Edhe reforma të dhe zgjedhje. Ku, për shemu, qka do reformoni? Ku do përqëndrohoni më shumë? Ka shumë, shumë qka për... Shumë, pse të mos vazhdoj vetingu në polici? Pse të mos filloj vetingu edhe në gjyqësi? Po edhe në arsim, edhe po edhe në arsim. Shive, kemi... ne kemi shumë çka për të parë se si funksionon. Ne duam arsim cilësor, ne duam shëndetësi cilësore, ne duam jetë cilësore, shërbime cilësore. Qartë, zotë jam e ti, të gjitha këto kanë qenë premtime drejtimet edhe mund të në zgjedhjet e kaluara. Sigurisht. Dhe tani sërish do jem premtime edhe në këto zgjedhje. Nuk jam premtime, deri po... Derisa po flitet për shkupin 2014 si një mega projekt shumë të madh. Pjesa tjetër e shkupit ka mbet 1943, ndoshta. Ashtu është pamja. Nuk janë dhe ende flasim për infrastruktur të dobët, ende flasim për kanalizim, ende flasim për ujë, që s'ka ujë. Ka probleme për shkollat, një si të them tani, një shkëndi e vogël, ndoshta edhe raportet ndëretnike mund t'i prishi, ishte rastin e Idrizov, kur vetë prinderit nuk pranonin t'i lanë fëmijët e tyre të mësojnë me grup moshat shqiptare. Është sigurisht. Do me thonë, me çfarë do ta joshni ju qytetarin shqiptar që të del dhe t'ju beson kthe radhën në zgjedhje. Tash ke hap kjo tema. Kjo është ajo esenca e saj që desha t'ju pyes. Zoja Gashi ke hap tema tani që duhet të ketë emisioni tani si të fillimi. Zoti jam e ti kërkoj përgjigje të shkurtër. Duhet të bëj përforcime këtu ato që merren në infrastrukturë. Të shoh reforma dhe unë nuk shoh. Të bëj të Ministrisë së Transportit, se unë nuk i di të gjitha, mund të flas. Ju keni të drejtë kërkoni përgjegjësi politike, zoti jam e ti. Çato jeni lideri i partisë dhe jeni pjesë e qeverisë. Unë di që projekt i madh është gasifikimi dhe është duke u punuar që Pologu të furnizohet me gaz, që është një projekt që shton me miliona, diku rreth 30 sa milion. Unë e di që së shpejti do hapet tenderi për kanalizim, për ujrat e zeza në kretë komunën e Kërçovës, që është një projekt rreth 15 milion. Më thot tash projekte tjera të cilat nuk i kom se su pregadita për infrastrukturën. Jo, jo, se, ju më thot që do bisedohem për... Po flasim në përgjithsi, sepse edhe ju jeni, ndoshta të shqiptar. Nuk e di çfarë ju këshillojnë, për çfarë ju flasin këshilltarët e juve. Jo, por realisht, qytetari i rëndom, unë çdo ditë vinë në punë kam dhe dëgjoj. Dëgjoj kritika. Edhe në adresë të BDI-së. Po, edhe... Po mira, tash nuk mundem. BDI-ja është në pushtet. BDI-ja në pushtet. Ka projekte që janë realizuar, që janë realizim me sipër. Po tash, po të hyën të numëroj, do i lëmë mangut dhe do mirënohen të gjitha ta të cilit i kanë bërë ato punë, ato projekte. Ka përfundu ujin në Tetovë. A ishte problem uji në Tetovë, ka përfundu uji në Tetovë, ka fillu projekti të realizuat për kretë furnizimin e Pologut me ujë dhe është duke undërtu projekti maj madhë prej Vërtokut deri në Zhelin, që është një projekt që koshton bi 20 milion euro. A është duke u punuar është? Alva. Unë i di këta projekte të mëdha, po sa projekte tjera ka... Meri të atjallon vend dhe Mustafa... Po vetëm mendoj se çështja që nuk e hapëm është intensifikimi dialogut Prishtinë-Beograd që pritet të ndodhë në periudhën vazhdim. Shtëpia Bart saktoi Richard Grenell, ambasadorin e Amerikës në Gjermani, që t'jetë i dërguar i posaçëm në këtë dialog, ka njëri u më i besueshëm i presidentit Amerikan. Është po ashtu edhe përfaqësuesi i State Departmentit Michael Palmer, nëse nuk gaboj, që po ashtu është i angazhuar për këtë çështje. Kemi qeverinë e rinë në Kosovë, po kemi edhe veton franceze ndaj dy vendeve balkanike që mund të ndikoj të Serbia që mos ketë edhe ajo një perspektiv për integrim në bashkimin Europian dhe shkaku i asaj perspektive të bëj sakrifica në raport në Kosovë. Si e shifni ju periudhën vazhdim në këtë drejtim? Shkëtë tash, Gjelal,
problemi Prishtinë-Beograd është një çështje që kërkon zgjidhje. Dat zgjidhje përfundimtare. U mendoj që institucionet që do të zgjidhen. Problemi i parë që do ballafaqohen është negociatat Prishtinë-Beograd. Mendoj që shmangje nuk ka, zvarritje nuk ka, në rajon janë paralajmëru vizita transishme, që do pasojnë më në 10 ditësh, më në 2 javësh, personalitetet transishme, janë emëruar negociator dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë bërë të ditur që ma heret dhe që ditët që i kemi lënë pas duheshte në parkun e gjelbërt të Shtëpisë Bardhë në shkruhet marrëveshja Beograd-Prishtinë. Por ndodhën zgjedhjet e parakohshme andej me dhënien e dorëheqjes së kryeministrit dhe unë mendoj që andej çështja kryesore është marrëveshja midis Kosovës dhe Serbisë. Kosova sigurisht ka vështërsi, nuk është antare e organizatës Kombeve të Bashkuara, blokohet në të gjitha institucionet ndërkombëtare nga Serbia, duhet pranuar që Serbia ka avantazh sepse është antare e organizatës Kombeve të Bashkuara, është antare të gjitha institucioneve të ndërkombëtare, ka ndikimet e veta dhe shihni për shembull shkon në disa vende të Afrikës, ato e tërheqin njohjen e pavarësisë së Kosovës, do thotë Kosova është në gafanzi në proporcion me diplomacinë dhe mjetet diplomatike dhe forcën shtetërore që ka Serbia në proporcion nuk janë të barabarta. Kështu që unë mendoj që njëherë për gjithmonë ky problem duhet të mbyllet, duhet të arrihet një marrëveshje e pranueshme për palët, sepse nëse palët nuk arrin marrëveshje të dakorduar dhe të pranuar për palëve, sigurisht që ky problem edhe mund të zvarritet. Edhe kolegu pyetën e fundit. Do të them nga fillimi i marrëveshjes së Ohrit deri tani ka mjaft çështje të cilat janë realizuar se janë në rrezik me sipër, mirë po është një çështje e cila mund edhe shumë shqiptare edhe mund të jenë në pengon. Kjo është a çështja 20% në emrimin e shqiptarëve. A mund të presim në qeverinë e re të themi a pa marrë parasysh se kush do jetë tash? Nuk e dim kush do fitojë, po ju si parti a keni menduar ndonjë strategji se si mund ta fshini këtë dhe ta zëvendësoni me emrin e vërtet të komunitetit i cili emërohet ashtu? Sepse është vërtet pengesë dhe mund çdo herë çdo rast mund pengon personalisht, besoj që edhe tjerë e kanë. Shumë, tani, kjo është problemi ma i vogël. A është që shqekohet? Shumë zhjetë kolaj. Shumë ma i vogël është. Më thotë, kjo 20% që është problemi ma i vogël. 20% që është vendasit, kësi kompromis, dhe në atë kohë kanë qenë shumë të ndarkuar, shumë me temperaturat e larta, s'kanë mund të shofin shqiptarë aty, edhe hajta bëjmë 20%, shumë se ndoshta kjo pak e freskon i fladit, këshu. Një shpresë se ndoshta nuk janë shqiptarët. Këtë Akmeti, neve dhe kështu, koha për debatin a përfundoj, mu më mbetet vetëm që ju falemderoj që ishit pjesë e debatit të sonte në argument. Gjithashtu, zotin e Ziri, zotin Ibrahimi, ju falemderit për pjesëmarrjen në emisionin e sonte. Faleminderit, faleminderit. Dhe në përmbyllje mbetet vetëm t'ju falenderoj të nderuar shikues për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Shikueshmëria ka vetëm një emër, është TVM2. Unë po e shkumtoj këtu argumentin dhe ju lë në shoqëri me edicionin e fundit informativ të ditës. Mirupafshim.